Ja, bra, këto janë gjërat kur martohesh me një shqiptar, të cilët ty do të duhet të ndryshosh. Where is the flag? Ku është flamuri? Bring it. Mua më bëri shumë kuriozitet fakti që tha për të ngrënë fara lule dielli. Sunflower seeds, nëse je martuar me një shqiptar. There you go. That's the real Albanian. Good. That's the real Albanian. That's the real Albanian. So you have that flag at home, right? E mbani këtë flamur në shtëpi apo jo? All the time. Po, e mbani. Pavarësisht se ti e larguar para 8 vitesh, lidhjen e ke shumë të fortë Marion to me Shqipërinë. Pse kjo? Besoj shumica të shqiptarëve jemi kështu, jemi shumë krenar për Shqipërinë. Aha. Edhe që jemi shqiptar, edhe këtu çdo vit kur bëhet parada shqiptare këtu në Manhattan, vete, sepse jam dhe fotograf, nxjerr fotografi dhe i bëj share me njerëzit. Edhe